Galeria e Artit Tiranë është një ndër atraksionet më të reja në kryeqytet. Një shtëpi për të gjithë artistët, të cilët kanë tashmë një ambient mikpritës dhe një hapësirë që i ka munguar ndër vitet Tiranës. Parfum nda një bisedë me drejtorin e Galerisë së Artit Tiranë, zotin Abbas Hado, pasi çelja e një galerie të re është për hera një lajm I mirë. Sigurisht që jo vetëm që është lajm I mirë, por është edhe një lajm I cili ka gëzuar jo vetëm artistët, artit pamor, por edhe publikun të cilët vinë këtu ke dera e galerisë, hynë brenda, shohin ambientet, janë bërë ambiente shumë të luks dhe dalin me përshtypje shumë pozitive. Të nuk e them për të bërë një PR për galerinë, se edhe ajo është pjesë e kësaj, por realisht më vjen mirë që ne kemi goditur në thelbin e çështjes, asaj gjëje që vërtet Tiranës si kishte munguar, sepse nëse do ta bëjmë një histori, një përshkrim historik të galerisë së Tiranës, do dalim në konkluzionin dhe është konkluzion historik që është 101 vjet që në krijimin e Bashkisë së Tiranës, pra komiteti ekzekutiv, bashkisë e tjera, është e para galeri që hapet në kryeqytet. Sigurisht ka patur në 54 në inauguruar një galeri, e cila ishte galeria kombëtare, në fakt që ishte galeria Tiranës, por në 74 e mori karakterin kombëtar. Pra, e specifikuar si galeri e bashkisë të Tiranës, është kjo që ne patëm fatin të hapim para disa kohësh, dhe vërtet, ne jemi entuziast, gjithë ekipi im është entuziast për mënyrën se si kjo është përthyrë në publik dhe në tek artistë. Si është menduar të funksionojë? Funksionon në bazë të një kalendari, I cili në këto muajt e parë ne bëm sondazhet tona dhe do aprovohen nga një këshill artistik, janë personalitetet të artit, kulturës dhe të fushave të tjera. Ndërkohë që do I synohet të jetë si ashtu siç u tha edhe në përurimin e saj nga kryetari I bashkisë zoti Velije, që do jetë më shumë si një hapësirë që do të dedikohet artistëve të ri, sidomos për vitin që vjen. Se I së dyshi është viti I rinisë, Tirana është kryeqyteti I rinisë evropiane dhe ne kemi planifikuar disa aktivitetet të tila që I përgjigjen këti, si themi, nocioni që vjen për Tiranën, që është sigurisht një lajm shumë I mirë për Tiranën, sepse ti është kryeqyteti I rinisë, sigurisht që janë llogaritur rreth 1000 aktivitete, pra nuk janë pak, për të bërë në gjithë Tiranën, ndërkohë dhe ne nuk mbetemi pas sigurisht me aktivitetet ndërkombëtare që siç është festivali I rinisë I artistëve të ri të artit pamor, siç është Bienali e Tiranës, siç janë konkursi I shkollave të mesme, konkursi I shkollave të cilat përfshin shkollat artistike, që janë të liceve artistike të zonave përreth, pra ku përfshin gjithë zonat shqiptarëse, pra që janë edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni dhe në Malzi, shkollave të mesme artistike, ndërkohë do kemi edhe atë që thash, një koloni artistësh që do vinë këtu, do nga 10 bota të ri, të cilët do vinë, do punojnë për Tiranën dhe sigurisht do paraqesin projektet e tyre dhe ne jemi të gatshëm që këto projekte të realizojmë në një bashkëpunim më të gjerë edhe me degën e atë që kemi ne që restaurimin e veprave të artit, por edhe ngritjen e veprave të artit. Pra, drejtorin që kemi ne pikërisht për këtë gjë. Pra, nga kjo pikpamje, unë them që ne jemi shumë të motivuar dhe jemi të përgatitur për të bërë një punë fantastike në dobi të artit në Shqipëri, sepse vërtet në pushtet ku galeria kombëtare po mbyllet për arsye objektive, pra të një rikonstruksioni të gjerë të saj dhe më vjen mirë për këtë se edhe si ish drejtor, unë e kam pasur këtë ide që me kohën që pari 20 vjetësh, që ta bënim një rekonstruksion, erdhi koha, pra që edhe Tirana të ketë një galeri dhe një muze arti, I cili I kalon për masat e vendit dhe bëhet konkurent me gjithë rajonet dhe me Europën. Ndërkohë, një lajm tjetër është që ne po përgatisim edhe muzeun me fondet e muzeut dhe pikërisht fund vitin me të mbylljen e kësaj ekspozite të këtyre artistëve që janë artistë më në zot të artit pamor. Pra të artit bashkohor, ne
do mbyllim këtë ekspozitë dhe do hapim me një ekspozitë që është e fund vitit, që do jetë gjithmonë vjetor 21, që do ketë gjithmonë në këtë radhë të parë do jenë fondi I galerisë, fondi I cili ka ardhur si rezultat I disa donacioneve që na kanë bërë artistët, ndërkohë që do jetë pasaj një ekspozitë që do jetë e përditshme, e caktuar për artin pamor, sepse nga kjo ekspozitë dhe nga aktiviteti që ketë gjatë vitit, është planifikuar që do kemi edhe çmime të cilat janë të përcaktuara si çmime për artistin që ka atë si themi një karrierë artistike të gjerë dhe pasaj për do vazhdojmë me artistët e ri të cilët janë kreativitetin më të mirë artistik dhe çmime të tjera të cilat jemi duke I përpunuar për të shpallur pasaj si një gjë e cila është vërtet në dobi të artit pamor shqiptar.